edhe kjo vërtetohet edhe me një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të cilin e transmeton Muslimi, thotë kështu: Yu'ta bi jahannama yawma idhin, jahannemi atë ditë, do më thënë në ditën e mahsherit. Atë ditë, qka? Do të cilët nga ona e melaqeve. Melaqet do më thënë do të bajnë atë. Këti parasysh. E jahannemi thotë do të ketë 70.000 rypa. Si janë ato rypa të Allahu dhe shabdali, për të kre. Keni parasysh. A kjo, nuk është e hadithit i dobet, e transmiton të kush Muslimi. Pra Allahu dhe shabdali ka pas mundësi për shemë në këtë formë, ta thot ata jetim, edhe ato ta ma pak ka komente, apo talje. Por e ka thonë, qëllimisht, në më thënë 19 e ka theksu që ti sprovoj njerëzit kush i beson fjales Allahot dhe kush bën komente, jep komente dhe talet. Kjo është një mendim. Mendimet tjera ka ekzistoj, sepse Allahot Gjeleshanu 19 e ka bo. Ka dhe mendimet tjera. Pra thot, melaqet, ditën e mahsherit, do të asjelin gjehenemin, sa? 70, gjenimi do të ketë, do të 70.000 rypa. Në gjdo ryp, ka, thot, 70.000 melaqe. Dhe më thonë, gjenimi, thot, ka 70.000 rypa. Kom, za thuj, s'ka problem, kom, apo, diçka për të tërheq, s'o është problema jo. E në gjdo rrip, që ka? Ka 70.000 melaqe. Dhe me thonë, atë që e thot atë që Allah zhe shanë 19, e thot vetëm për ta pa se kush do talët me atë numri 19, apo do t'jep komentet ndryshme, ta shpreh atë mlefin e ti, edhe atë jubim, pa besimin e ti që e ka ndaj fjallet Allahu dhe shalom.